Izraeli është një vend i vogël dhe i pasur me një sistem universal të kujdesit shëndetësor. Kjo mund të shpjegojë se si Izraeli është ndërruar në lider botëror në përpjekjet e vaksinimit ndaj COVID-19-s. Ai vend ka vaksinuar 15% të popullsisë së tij, prej 9.3 milion banorësh në më pak se 2 javë. Izraeli bëri porositë herët, pagoi shumë të mëdha dhe digitalizoi sistemin e shpërndarjes. Vendimi i parë i rëndësishëm ishte pagesa e lartë për të marrë vaksinat e para. Autoritetet e Izraelit nuk kanë thënë publikisht se sa kanë paguar për vaksinën e prodhuar nga kompanitë Pfizer dhe BioNTech, por një zyrtar pretendoi se ishte në rreth $30 për vaksinë, pra dy fish i çmimit që paguan vendet e tjera. Kompania Pfizer tha në një deklaratë se përdor një formulë të përshkallëzuar të vendosjes së çmimit bazuar në volumin dhe datat për shpërndarjen, por nuk dha detaje të mëtejshme. Në vazhdim, Izraeli u ofroi kompanive farmaceutike një shpërndarje të shpejtë që mund të shërbejë si një model për pjesën tjetër të botës. Për të përshpejtuar procesin, u ngrit për shembull një qendër e madhe vaksinimi në Tel Aviv. We have here about 30 spots where nurses. Kemi rreth 30 qendra ku infermieret e spitalit ton po vaksinojnë të gjithë popullsinë, jo vetëm Tel Avivin. Po veprojmë me një ritëm prej 5 deri në 7000 vaksinimesh në ditë këtu. Është një operacion gjigant. Për ta përshpejtuar më tej procesin, u krijuan madje qendra si në qytetin Haifa ku mund të vaksinohesh pa dalë nga makina. Mund të vaksinojmë këtu mbi 2000 pacientë në një mënyrë shumë të sigurt në makinën e tyre, pa u dashur të dalin fare nga makina. Prandaj është shumë e sigurt dhe shumë efikase. Megjithatë, fushata e vaksinimit nuk është zhvilluar pa kritika dhe pengesa. Palestinezët në territoret e pushtuara nga Izraeli në Bregun Perëndimor dhe Rripin e Gazës do të presin gjatë për vaksinat. Zyrtarët e shëndetësisë thonë se do të fillojnë të marrin dozat e para në shkurt nëpërmjet organizatës botërore të shëndetësisë. Kundërshtarët politik të zotit Netanyahu e akuzojnë partinë e tij të djathtë Likud se përdori fushatën e vaksinimit për përfitim politik përpara zgjedhjeve të 23 marsit. Ata thonë se zoti Netanyahu i mungon një strategji afatgjatë për të përballur me ndikimin nga COVID-19-a, akuzat të cilat qeveria i mohon. Izraeli është në periudhën e tij të tretë të izolimit dhe po përballet me recension dhe papunësi të lartë, megjithse deri më tani u është shmangur vështirësive të vendeve të tjera.